Në rregull, i thashë. U sqaruam, rrofsh. Kaq. Më ka sulmuar Kelly, unë vazhdoj rri me atë. Dhe me, ore, domethënë, këta kanë ndryshuar qëndrim. Gerta më shef kështu, Aldo më shef kështu. Unë, edhe, dhe me Jozin, kur ka ardhë muhabeti, ti e pe që unë kam folur. Ka e në rregull fare. Po e di mo Jozi nuk është djali. Unë pëlcisja që ju vdil. Jozi nuk është djali keq, more. Po nuk është djali keq Jozi, mo. Jozi mund të ketë një mendjelehtësi që e ka të moshës është normale. Se avashti, ti je shumë më e madhe se Jozi. Nuk është gjë 3 vjet diferencë në atë moshë mashkull femër. S'është gjë fare. Ti je shumë e pjekur. Po në fund të fundit, ati s'ka gjë. Vetëm kur lëshon një fjalë të rëndë, aty ikën muhabeti. Pak shumë, mo, më thuaj mua çfarë të keqe ka bërë Jozi këtu. Çfarë të keqe ka bërë Jozi këtu? Kush ka një gjë e keqe që ka bërë Jozi? Ato të rëndat që i ka thënë, i ka thënë, iku. Po po të them, nuk ka bërë një të lojë të pisët. Aldo bën lojë të pisët. Dhe nga u nominua Jozi, nga përballë. Pse? Se na le neve shkove andej. Në fakt Jozi erdhi qëndron me Valbonën sot. Ti rrinte në krah Valbonës. E se bëri ta sulme Jozi ndaj dhe divanin të kuq. Bëri ta sulme. Mirë, mo, mirë. Po them në krahasim se unë e kam do thuash ti te vetja. Po mirë o te vetja, te vetja e ka secili tani. Aldo mua më ka... Domethënë, ça s'ka thënë? Çfarë s'ka thënë? Edhe ja ku është. Thot gjithë shpia ti rri kot. Gerta. Pse është bërë shoqe me Aldon? Se Gerta luan në mënyrë të ulët. Dhe ajo.